Unë ju përgjigja pozitivisht ftesës së Prokurorisë Krimeve të Rënda për të treguar edhe këtu detyrën që kam bërë dhe më vjen mirë në fakt që jam ftuar të dëshmoj për detyrën që kam bërë lidhur me edhe me këtë rast kur të dy profesorët deklaruan se u kërcënuan. Unë e gjej këtë një vazhdim të kontributit tim për të bërë një shtet më të fortë. E rëndësishme për tej detajeve, dhe unë besoj që detajet janë të rëndësishme deri në një farë pike. Po në fund ditës, shqiptarët duan dinë a do bëjmë një drejtësi më të mirë apo jo. Shqiptarët duan dinë pas 20 e kusur viteve a do kemi më mundësi të kemi një drejtësi më të mirë apo jo. Shqiptarët duan dinë a do kemi një shtet më drejt apo jo. Shqiptarët duan të dinë a do kemi politike, s'morën përgjigje për çfarë keni deklaruar në momentin që shqiptarët duan të dinë, propozojnë tregojnë emrin e personave që i kërcënojnë. Cila është drejtësia në këtë rast? Çfarë drejtësie po kërkojnë? Muas edhe një herë. Shqiptarët duan të dinë, a do kemi politikan që respektojnë ligjin, respektojnë institucionet, apo do kemi politikan që edhe kur vrasin dhe kur vjedhin nuk vinë asë në prokurori dhe në gjykatë. Se çfarë kanë deklaruar profesorët nuk mund të më pyesni mua dhe nuk kam se si t'ju përgjigjem sepse është detyrë e tyre. Unë deklarova çdo hap të detyrës time edhe në çastin konkret.